Fadil Vokri karierën e nisi në skuadrën e vendlindjes Lapi për t'u bashkuar pastaj Prishtinës. Nga viti 1980 deri më 1986, Vokri shkëlqeu në skuadrën e kryeqytetit të Kosovës. Me Prishtinën në 172 ndeshje shënoi 55 gola. Shiro 10 minutu. Sve prepreke e preshao, ali shut nije bio precizan. Vokri luajti edhe në Partizan të Beogradit. Aso kohe, ylli nga Kosova ishte pjesë edhe përfaqësuese së ish Jugosllavisë. Për ish Jugosllavinë, Vokri luajti në 12 ndeshje dhe shënoi 6 gola. Vokri, to zgoditka bio je Vučićević. Në vitin 1986 u shpall futbolisti i vitit në ish Jugosllavi dhe ishte kërkuar edhe nga giganti italian Juventusi. Interesimi Juventusit ishte shumë serios. Juventusi i propozoi Vokrit në nënshkrimin e një kontrate afatgjate. Fadil Vokri, për të arritur majën e karrierës, mbeti peng i kryerjes së shërbimit të detyruar ushtarak. Ligji atëhershëm u ndalonte sportistëve nga Jugosllavia që të luanin jashtë Jugosllavisë nëse nuk e kishin përfunduar shërbimin ushtarak para moshës 27 vjeçare. Legjenda e futbollit kosovar vazhdoi karrierën në Francë të Nimës, ndërsa në Turqi luajti për gigantin Fenerbahçe. Dy skuadrat e fundit në karrierë për Vokrin ishin Borgje 18 dhe Mont Lykon. Vokri vazhdoi të jetonte në shtetin e Francës para se të kthehej në vendlindje. Fillimisht ai u angazhua nga ish klubi i tij Prishtina si drejtor sportiv. Për takimin që duhet të zhvilloheshim, ato ishin disa ndjenja të papërshkruara. Në vitin 2008, Vokri u zgjodh presidenti Federatës së Futbollit të Kosovës me mandat 4 vjeçar. Vokri ishte më i merituari që fillimisht Kosovës ju lejuan ndeshjet miqësore nga UEFA dhe FIFA. Fadil Vokri përsëri bëri punën më të madhe që Federata e Futbollit të Kosovës të pranohet me të drejta të plota në UEFA dhe FIFA. Sa vi kënë grande emosion, këzë më adresa vu, anë se zhur këvje dëvar la Federacion de Futbol de Kosovë,